si përgjigjet Eglit, këngët si bëj për ty. Pak ditë më parë Egli Tako thye heshtje në një intervistë televizive duke folur për arsyet e ndarjes nga Olsi Biluku. Ajo gjithashtu tha se për shkak të keqkuptimeve nga publiku është detyruar në një farë mënyrë të ndërpresë dhe projektet muzikore ose ndryshe do të merren si dedikim për ishin e saj. Olsi nga ana tjetër ka shpërndarë disa postime në profilin e tij të Instagramit ku ka sqaruar njëherë se këngët e publikuara në fakt nuk janë një dedikim për Eglin, por janë këngë projekte të cilat ai i ka prekohës në sirtar.